Mirëmëngjes, mirë se erdhën në studio. Good morning. Kënaqësi që ju kam sot, flasim për edicionin e 5 të Festivalit të Poezisë Republika. Po nisim me ju, me Vlora, a jeni gati, gjithçka do të filloj sonte. Gjithçka, deri në mramje, mramje kemi pasë mramë, dhe me thonë prova generale dhe gjithçka o gati, ta shumë po presë veç orën 7 edhe mi-a ulonë ndo Republikën, ma ndej poetve. Poetve, poetve, sepse du t'i kushtohet poetve, por që kësaj radhe keni mendu që t'ket edhe gërshetim, edhe me ekspozit, edhe me balet, me muzik, dhe shumë që ka do t'ket sonë të festivali. Po duket shumë i përgaditëm dhe më ndryshet se sa viteve të kaluara. Êshtë gjithmonë jena mundu me bo diçka më ndryshe, me s'jel diçka 3, është edicioni 5, këtë vit ka me pas, ka me qenë 15 poet. 4 prej tëne janë prej, kërtë se kënë mbi prej Amerike, është Dalila prej Marokës, është Anne Hoffman prej Gjermanisë, edhe Lucila vjen prej Trapasë prej Zvicrës, 2 i kemi prej Shqipërisë, 1 poet e kemi prej Macedonisë Dverjut, tjertë janë Kosovarë, kështu që gjysë e kemi. Ka muzikë. Edhe Vlora du t'jetë pjesë. Vlora është pjesë e pandashme Republikës. Janë 3-4 poet ose 5 mu i me thonë që janë prej Republikës të parë, edicionit të parë dhe janë simbol realisht të Republikës të poetve. Vlora, prej edicionit të parë një pjesë apo jo, si po ju duket a ne, po mbushën 5 vjetë dhe është 15 vjetori i pavarësisë, po duket ku e gja një organizim më ndryshe dhe sigurisht e ke përjetu se cilin edicion. Po, pa tjetër, definitivisht prej herës parë si festival ka ardhë më ndryshe, ma interesant, ka pas aftu si që përmende një gërshetim të arteve do të tjovesh letërsis, gjithmon ka pas o muzik, o aktrim, o diçka tjetër, ndërka që këtë vit është më interesant përshka këse ka marë karakter edhe ndërkomtar. Dhe të thot, Vlora ka rritë me i siel 4 poet edhe nga Amerika edhe nga Evropa. Do të jetë një ngjarje shumë e bukur. Është festivali që unë kam më për qefi, sepse ka edhe festivali tjera ku marë pjesë. Por tash në Republikë ka marë pak ftuhise. I kam bërë betës drejtë. Si do mos me Republikën 5, sepse Vlora është ajo që ka rojë para në kontakt me Kërcë dhe Vlora është ajo një lloj sponsore që ka sjellë. Sa e begaton Kërcë dhe të tjerët edicionin e 5? Po sigurisht, është diplomaci kulturore realisht, edhe na i shfaqim lirat tona të këta dhe këta vlerat të tynë të na, ma ndej kryohen lidhje, na mundësojnë edhe neve ma ndej me qenë festivalet të ndryshme jashtë Kosove dhe kjo është gjaj bukur, pse jo, pse mos më prezentu edhe na dhe poezia jonë dhe poeton jashtë. Vlora Nikosisht daluaj edhe rolin e përkthyses, ndërkone do të bisedojmë dhe me Kërcë. Dua ta di se si e ka prit ftesën a i, si ju ka duk në parem të jetë pjesë një festivali në vendin tonë. What did you think of being a part of a festival in our country? And how did you expect the news of being invited? I was surprised to be invited and thrilled to be here. It's such an honor to participate in the festival and join in the celebration of your independence and just be part of a larger poetry community. Jam shumë nderuar dhe emocionuar që jam këtu. Do të kam nderin me qenë pjesë e festivalit që mbahet për nder të pavarësisë. Edhe për qenë pjesë e këti komuniteti ka shtë madhë poetësh. E ka imaginuar ndo njerë, apo si ka qenë Kosova në... Më duke të ke problem mikrofonin? Jo, është okej. Si ka qenë Kosova në sytë e ti, para se të vinte ta vizitante, apo të kryonte edhe kontakte me poetët, sepse ju veç më e keni përkëthyër edhe disa poezitë të ti në Gjuhën Shqipe. Kështu të duham të adi se si është pasqyru Kosova, si është du Kosova atëherë dhe tani që është në Kosovë. So, what was your idea of Kosovo prior to coming here, and what is it now? If you can tell us your impressions. Prior to coming, I had no expectations. I never thought I would come to Kosovo. Or I flew into Albania, and I never thought I would go to Albania either. And now, driving from Tirana to Pristina, beautiful landscape and countryside, and I've just surprise after surprise after surprise. Do të se kam mendu asë njëherë, s'kam pas pritje realisht për Kosovën, se kam mendu asë njëherë që
do të vinë Kosova për në Shqipëri, mirë po tash kam ardhë në Shqipëri prej aeroportit të Tiranës, pastaj me vetur për Kosovë, edhe kam po apesoshe shumë bukra, do të portretit, jashtë zakonisht bukrat natyres, edhe kanë qenë do të surpriza njëra pas tjetrës, se cila mai mirë se tjetrë. Shumë mirë. I'll just add, yeah. Last night I was walking around and saw several bookstores and went into one, uh-huh. and fascinated to see so many books in translation, yeah. and I mean, it's such a... Edhe më ram kam fetitur pak, edhe kam hyrë në disa librari, ku kam pa shumë libra, shumë tituj, cilët jam përkthy, edhe jam fascinume me numrin e madh përkthimeve që ofrohen. Do ta përktheni edhe në gjuhën shqipe një libër, më qenë se disa poezia janë përkthyer, ta përkthejm në tan si njëri prej librave që kemi këtu. Po, shpresoj që po, if we're going to translate the whole book in Albanian, she's asking. Shpresoj që po përkthimi do të thotë përveç përkthimit si proces. Po. Krijus, pe quaj, janë edhe ato procedura tjera që pasaj libër duhet me upotuet, duhet me uqit kush që e boton, kush që e financon, kështu që është një procedur pak ma e gjatë. Po flasim pak për poezitë e ti, për librat e ti, kemi këtu dy libra, pra është American Selfie, që është përkthyer po ashtu edhe në gjuhën spanjolle, dhe flasim pak se çfarë përmbajnë këta libra. So we want to talk about this book that we have here, American Selfie, mm-hmm. and the Spanish translation. Mm-hmm. So let's talk about what does the book contain, actually? What mm-hmm. kind of poems are there? First, I should say I hate selfies. but it's I'm looking at it as a way to consider seeing, giving a perspective on looking at what it means to come from the Americas, not just the United States, but all of the Americas. And also looking at the United States in particular from abroad, from an outside perspective. Mm-hmm. And it's not always a good one. Okay. Do të thotë vetë sa për sqarim, unë i urej selfit, në parim, por kjo është një selfie tjetër, do të thotë se si shihet Amerika, e gjithë Amerika, jo veç Shtetet e Bashkuara, nga brenda dhe nga jashtë, në veçanti nga jashtë vendit, dhe ajo pamje e Amerikës nuk është gjithmonë më e mira. Mirë, për këthejme festivalit, nëse nuk ka diçka tjetër me shturë dhe lirë. You like to say some more? About the books? Yeah. I think there's also a mix of languages. I'm thrilled that it's been translated into Spanish. Because I spend a lot of time in Spanish or in Spain, mm-hmm. and also I translate from Spanish into English. But in the English version, you'll see that there's Spanish and also different countries addressed. Jam shumë emocionuar se libri është përkthyer në spanisht. Unë edhe vetë përkthej prej spanishtes në anglisht, do të thotë në atë libër ka edhe shumë referenca që do të thotë referenca të vendeve ku flitet spanishtja, po. Ti them edhe unë janë dy fjallë për poezinë e Bauerit, me që e kam përkëthi. I'm just gonna give a short opinion on your poetry. Sure, okay. Please. Nëse përkëthejet në Shqip, ata që do të kenë rastin me ledzu, edhe pse ato poezi, pes poezi që vese se janë përkëthi, janë të publikuara në Observer Kult. Është një poet që ka një guxim që është zakonshëm. Poezit e ti ta sjellin një realitet, sepse realisht poeti është dëshmitari realitetit që jeton, edhe mm-hmm. duhet me qenë mjaftu shumë i guxim shumë me thonë vërtetën. E, kur ti s'ka arrit me bo një gjatë tjil, e ka shumë dinamik në racionin, edhe të befason do të të ledzu si ti, kur të filan me ledzu poezin e Curtis, ti me ndonë se e din ku je edhe ku po shkan, po vazhdimisht ka befasi, janë këtë do kthesa pak ma të thela, mm-hmm. edhe kjo e bën shumë të veçante edhe të jashtëzakonshëm për lexuesin shqiptar, kisha me thonë. Interesant, mirë që i kemi disa poezi, po e mirë është që edhe shumica e lexuesve shqiptar lexojnë edhe në gjuhën angleze, nuk e kanë as problem. Mjaftueshëm e pam se sa do ta begatoj Curtis këtë festival, po ashtu edhe të tjerët që do të vinë, edhe këta që i kemi Vlorën dhe të tjerët nga vendi jon. Po si po e shet ne kur po e dëgjojnë gjithë këtë bisedë aq të këndshme.
Unë thash edhe në fillim, më nxit pres tash më bëu ora 7 edhe më ulën Republikën përgjithësi këtyne. Është përgjithësi e madhe me mbledh njerëzit me u boftesa, vina, zvim, po deri tash nuk ka ndodhur një poet me më thonë ju, madje po e shoh që po ndin kënaqësi kur po e marrin ftesën atin, edhe është pa kënaqësia aty në tjerëve mande që nuk po i ze Republika, se koincidon me numrin e vjetëve të Republikës tonë, jashtë domethënë po edhe. Ka qenë vështirë me zgjidh 15 veta. Po, tash 5 janë të përhershëm aty të Republikës, edhe numri tjetër për çdo vit e shtuhet ka një poet. Po, edhe jo rastisht është janë përcaktuar datat rreth festimit ditës pavarësis. Mirë po për e shoqë që si festival po evoluan. Do me thonë, gjdo herë po ka ndryshime, që kjo është ma më rëndësi. Do me thonë, nuk është që po shkon të njëtë në linjë, edhe njerëzit e dinë mo që ka pëndodhë atje, jo, për shdo vetë ka diçka të re, kështu që janë të mirë së ardhë në publiku, kushdo që dënë me dëgju poezin, kushdo që e dënë poezin, festivali nuk mbahet vetëm për një që shkrujnë poezi, po për të tjere që e dunë poezin, që e respektuin, që e din, qka është poezia. Kështu që gjithë kush është i mirë së ardhën, sonë të prej orës 7 në bibliotekën kombëtare, me ardhë edhe me e shiu një program të bukur. Me shiu jo vetëm poezi, por njëkohësisht edhe muzikë, edhe ekspozitë, edhe baletë. E kemi Astritin, Astrit Stafaj, që ka me thurë ma te për Astritin, unë vetë emri ti fletë, a i ka me i për cilë poezitë, ma ndje kemi balerinën me koreografitë të Robert Nuhës edhe Roberti, tashmovit se ka të regu që është shumë i sukseshëm këtë drejtim, i kemi emrat e poetve, kemi ekspozitën e fotografisë të fotografit Fareddin Spahia, është ekspozita Odin 45 me foto abstrakte, një ekspozitja zakonisht e bukur, a i ka përzgjedh një 45 fotografi me ish faqë sonte, do me thonë ka ekspozit, ka balet, ka muzik, ka për post poezis. Se arrojme dhe aktorët zle do t'interpretu në bashkë të poezit. Aktorët kanë me interpretu poezit, është aktorja jonë legendare Melicena, edhe aktorja Avni Dalipi, këta të dy kanë me qenë këtë vit. Mos të arrojme përmen që Festivali Republika këtë vit e mbështet Komuna e Prishtines, edhe qendra gëte në Prishtinë, do me thonë edhe këta të me mbështetjen e këtën e dyve, këtë vetë po realizohet festivali i 5 i Republikës, edicioni 5 i festivalit Republika. Vjora, me qëfar do të paracitash? I ke bo për zgjedhën e poezive, sa ka qenë e pështirë, sepse një farë forme, po e përfaqëson Vlorën, po përfaqëson punën e saj? Po për zgjedhja poezive, nuk është gjithmonë një proces i letë, sepse për poetin, në periuda caktume, poezit caktume kanë ma shumë pesh edhe ndoshta i favorizon ma shumë. Në këtë rast, unë i kam zgjedhë dy poezit cilat janë më treja, do të thotë cilat nuk i kam dëpëtume në liber. Të dyat paka shumë kanë si subjekt të trajtojmë vetën, si subjekt një fa reflektimi kështu mbi vetën edhe rolin që njëre ka edhe roli që i imponohet. Me ato dy poezi, do të paracitëm këtë vit, e pastaj të fohim, po janë poezi interesante. Me zipresim me i po, besoj adhurusit e shkrimeve tuaja, por me qëfar do të paracitët Curtis? Curtis, what are you going to read for us tonight? I'm going to read a poem from American Selfie called Even Song, and I think one of the others will read Obituary. Do të thot, janë dy poezime cila do të paracitet Curtis. E para cilën do të lexoj ky vetë është Lutja e mbrëmjes, ndërkaq të dytën e të cilën do të lexoj ndo njëri prej aktorve është poezia Nekrologji. Besoj, ashtu e kam përkësy, po. Pra do tjetë edhe poetet njëkosisht do të lexojnë para audiencës, por edhe aktorët. Në tjetën kohë edhe aktorët. Një, i kini ndoa punta. Një poezia u ledzojnë aktorët edhe një poezia ledzojnë ve. E po shumë mirë se mas ne i kini mundësirë me pasë si po t'inglonë poezia. Shumë tjenje bukur me ledzuti kuftjetër edhe ty veç me shiu.
Sepse jap ngjyra tjera, definitivisht me zo, me mënyrën se si interpretohet, jap krejt ngjyra të tjera. Jo gjithmonë, ata që din me shkru poezi, din edhe me lexu poezinë. Kjo është e vërtet. E vërtet, ju që shkruani, ndoshta më mirë e kuptoni këtë fakt. Atëherë, për mi bo edhe një herë të ditur shikuzve, sonte pra, me datën 15 shkurt, duke filluar nga ora 19 në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, mund të bën pjesë e festivalit të edicionit të 5 me radhë të Republikës, të cili po mbahet për të shënuar dhe 15 vjetorin e pavarësisë të Kosovës. Faleminderit shumë që keni qenë në studio, ka qenë kënaqësi të zhvillojmë një bisedë të tillë, po uroj që gjithçka ka me shku mirë sonte dhe të takohemi përsëri vitet e ardhshme në edicionet e ardhshme dhe në organizime të tjera në fakt. S'ka çare bashku mirë, se gjithçka bëhet me shumë dashni, kështu që kur bëhen gjërat me dashni, nuk mungon suksesi. Thank you very much. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shkoa tani ta presim në studio, Lorinën na pret parashikimi i motit në vazhdim.